Operatori sistemi të shpërndarjes kërkon ndryshime në kontratën mbi verifikimin e matësve të energjisë elektrike dhe vullosjen e tyre. Përmes një kërkese drejtuar entit regulator të energjisë, OSSH kërkon ndryshimin e frekuencës së verifikimit, që aktualisht është 2 vjet, liberalizimin e tregut si dhe përjashtimin e drejtorisë së përgjithshme të metrologjisë në përgatitjen e planit vjetor të shërbimeve. Ndër të tjera, OSSH argumenton kërkesën me nevojën për liberalizimin e tregut, që nënkupton në rritjen e subjekteve të autorizuar nga drejtoria e përgjithshme metrologjisë për verifikimin e aparatëve matës të energjisë elektrike dhe vullosjes së tyre. Kompania thot, planin e testimit tim periodik do të jetë objekt miratimi nga unë, po dhe nga DPM. Tani cili është argumenti për këtë miratim? Heqja e kompetencës DPM-s për të miratuar planin vjetor të testimeve për subjektin. Që të rritë këtë numër, kush duhet të goditur ose kush duhet të ndryshuar praktikisht? Kush përcaktuar që janë tre, vetëm këto tre kompani se tepi, të leqarë kërkova ka kompanija? Që të ketë edhe të liberalizohet këtë proces? Bordi i ERES ngriti pikpyetje edhe mbi kostot që mund të lindin nga rritja e frekuencës së kolaudimit të matësve të energjisë. Pra, çështja e kostove për efekt të shërbimit, si kosto të shërbimit për njësi shërbimit, e nuk e miraton asere as DPM, por e ka ministrit, dy ministrit. Tani, periodiciteti është ai që unë ose ngrej kostot. Unë është logike tjerë. Çështja që kompania nuk e ka kërkuar këtë. Gjithsesi, kërkesa e OSSH nuk ka të përcaktuara fatet konkrete që kërkohen për kolaudimin e sahatëve apo specifikime të tjera në lidhje me subjektet e licencuar për këtë shërbim. Për këtë arsye, ERE do të kërkojë shpjegime shtesë përpara se të nxjerrë për konsultim publik ndryshimet e kërkuara.